Burri më i rëndësishëm dhe figura më e rëndësishme burrore në jetën time nuk ka si tjetë ndryshe, babi. Për të gjithë, vajza të fakt. Dhe jo nuk është përgjigje klishe, por realisht, babi ka qenë një baba shumë i kujdesshëm, që na ka, e para punës, babi, Petri, përveç faktit, këti Petri që njofin gjithë në televizion, ka qenë ndryshe në shtëpi. Edhe babi më ka rritur me shumë rregull dhe me shumë korrektësi, sidomos për orarin, për punën, për respektin ndaj shtëpisë, ndaj familjes. Edhe mi ka ngulitur këto gjëra që kur kam qenë unë, është ajo mosha adoleshencës që gjithë duan dalin. Babi pyeste, "Çfarë ore do kthesh në shtëpi?" "Në orën 10." "Në orën 10, po në 10." Nëse do kthesh 12, thosht të thuajnë 12, po më thënë orari është orar, ti duhet jesh korrekte dhe ti duhet marrësh përgjegjësinë tënde për të arritur atë të cilës ti thua do vinë orën 10. Okej. Dhe unë gjithmonë kam qenë shumë korrekte dhe sot e kësaj dite, unë po lash një orar me dikë, dua të jem korrekte në maksimum. Edhe ma ka ngulitur shumë fort këtë. Pastaj tek respekti ndaj punës. Ne jemi rritur me një edukat pune shumë të fort. Dhe... Ju jeni rritur në shtesht punës. Ne jemi rritur me një edukat pune shumë të fort. Dhe realisht njeriu pa punën nuk ka ku shko. Pa punën dhe njerëzit që rrethojnë në punë, nuk besoj se do ishte asnjëri nga ne i plotësuar. Punë, po punë pa hile, kjo është e rëndësishme. Po, po punë pa hile. Në hile në punë. Ba, pun. Kjo pra edukata punës që neve jemi korrekt me njëri tjetrin, me njerëzit që punojmë, t'i respektojmë, t'na respektojmë, të krijojmë ambiente që të ndjehemi mirë me njëri tjetrin. Ndaj, unë i them shumë faleminderit, sepse nuk do isha kjo që jam, qofse ai nuk do më kishte rritur, të dy bashkë, po babi te këto gjërat më strikte, nuk do isha kjo që jam.